Për shëndetje miq, unë jam Edmir Sali, ky është kanali im i YouTube-it Albania Elite Athletes dhe sot do t'ju tregoj 8 ushtrime të cilat ju mund t'i kryeni në shtëpi dhe ato do t'ju shërbejnë që të rrisni shpejtësinë dhe shkatësinë tuaj. I vetmi mjet që do t'ju duhet për të kryer ushtrimet është një llastik i vogël i cili quhet hip band. Besoj se gjithë keni parë një të tillë e keni edhe në thumbnailin e videos. Gjithashtu në fund të videos do të keni programin eksakt me setet dhe përsëritjet e duhura për çdo ushtrim. Përpara se të fillojmë, ju lutem klikoni subscribe dhe mos harroni të klikoni zilin në mënyrë që të njoftoheni për çdo video të re. Këto ishin ushtrimet miq, shpresoj t'ju kenë pëlqyer, gjithashtu mos harroni të shpërndani ato me miqtë tuaj, shokët e skuadrës ose edhe familjarët tuaj. Klikoni like dhe më lini një koment që të di mendimin tuaj. Ne jemi këtu që t'ju ndihmojmë të rrisni performancën. Shihemi në video në radhës.